tani është koha që të kalojmë tek intervista e parë rezervuar për sot dhe do të flasim për diçka shumë interesante, për disa kreacione mjaft inovative të fëmijëve që janë pjesë e Bone Vet, një organizatë kjo një fondacion faqëmerët me edukimin e të rinjëve, sidomos në fushë inovative, siç është edhe fusha e teknologjisë. E kemi pasur rastin që edhe më herët e kemi në mëngjesin në tribunë. E sot të ftuar janë Tea Dujaka nga Bone Vet, kemi Gent Jusufin edhe Hera Zeqa. Mirë mëngjesi, Hera. Janë mirë mëngjesi. Tea, mirë mëngjesi. Mirë se erdhët në studion tonë. Tea, po filloj me ty. Flasim pak për Bone Vet. Thashë edhe më herët, kemi pas rastin që të diskutojmë për punën e organizatës juaj më herët mëngjesin në tribunë, por ndoshta një përmbledhje shkurtër se çka është Bone Vet, edhe cilat janë ato aktivitetet kryesore që ndoshta do doje ti përmendje që kanë bërë zë themi gjatë vitit 2017. Okej, okay, atëherë faleminderit Anita për mikpritjen. Ne kemi ardhur që t'rregojmë shkurtimisht atëherë për punën e Bone Vetit dhe çka mund të përfitojnë të gjithë, pavarësisht a janë fëmijë apo të rritur. Është mundësia për të gjithë që të jenë pjesë e Bone Vetit. Ne tashmë jemi edhe në Prishtinë si pika e dytë e Bone Vetit, e para siç e dini është në Gjakovçë 3 vite. Na kemi qenë të hapur në Prishtinë prej muajit gusht, ku janë mbajtur kampet verore si fillim, dhe pastaj kemi vazhduar me klasat që i kemi klasat 2 mujore. Dhe më thonë ka qenë cikli shtator-tetor dhe tash e përfundojmë ciklin e dytë nëntor-dhjetor. Kanë qenë, do më thonë, disa klasa që ja kemi fillu, mirë po prej muajit janar kanë me qenë më shumë klasa, po ashtu ka me qenë mundësia edhe e antarësimit vjetor. Dhe më thonë, aktivitetet tona i përfshin klasa 2 mujore, si për fëmi dhe për të rritur trajnimet profesionale, po ashtu edhe pjesën e antarësimit vjetor, ku janë 3 mundësi për të për fëmijë, student dhe të punësuar. Ajo është mënyra më e mirë që mund të shfrytëzojmë gjitha hapësira jonë, gjitha pajisjet që na i posedojmë, po ashtu edhe pjesa mentorëve që mundën ju ndihmu të tjerëve më mësu çysh më përdor ato pajisje dhe çysh më ardh deri te projektet inovative. Sëç ajo është kryesorja jonë që më jap mundësinë gjithë shtetarëve, më jap idetë e veta dhe më kthyn në realitet. Po çysh mund të dikush me qenë pjesë e Bone Vet? Okej, okay, atëherë për fëmijë, domethënë janë këto klasat 2 mujore, vetëm mjafton interesimi i tyre nëse kanë dëshirë të mirën më shumë nga ana teknologjisë, programimit, robotikës, mirë po kemi edhe klasë të gjuhëve të huaja, të artit, që gjithë qysh ka më përfshi edhe teknologjia në ato po, klasa. Po, t'ja ka ndonjë afat të përcaktuar për aplikim, ndonjë kohë, po, apo thjesht kur do qenë të interesuar mundën po, tash na përderi sa gjatë vitit, i kemi 5 cikle, dhe më thonë 5 herë na filloj me gjitha klasat që i kemi në Bone Vet, mirë po tash për momentin na kemi të hapur aplikimin për klasat që kanë me fillu me 15 janar. S'kemi fillu në fillim të janarit, e pam që kanë pushim edhe në shkolla e fëmit, kështu që pa kanë dëshirë ma shumë e pas pushim, atëherë me 15 janar ja fillojnë aktivitetet në Bone Vet. Do më thonë prej tash, deri pak para datës 15 është të hapur aplikimi. E cilët mosha përfshihen, kur flasim për fëmijët, cilët mund t'i ndjekin këto klasa, këto ciklin kuadrët një vite? Për fëmijë kemi klasa prej moshës 6 vjeçare për momentin. Si rregull Bone Veti e ka me i pranu fëmijët prej moshës 7, mirë po ka pas shumë kërkesë për 6 vjeçar, po ashtu edhe për 5. Kemi bërë lëshime të dy klasë vetëm që mui mi pranu dhe moshën 6 vjeçare. Kështu që prej moshës 7 e tutje, atëherë ata besoj që mui një gjithë vetën e në pjesën që interesën ma shumë. Po këtu e kemi edhe Hanën, Herën fakt edhe Gentin. Po fillojmë me Gentin me që është i vetëm i djalët në studio momentalisht përveç kameramanëve që i kemi në këtë mëngjes. Gent, që sa ku je pjesë e Bone Vet, edhe do shama nga të regu pak cila ka qenë eksperienca jote, sa e ndoj knaqën me klasa, sa ke mbri me mësuti ma shumë për i Bone Vet? Ne kom një kë ciklin nëntor djetor në Lego Mindstorm në Bone Vet. Nuk më pas asë një vështirësi, po me pas vështirësi, ta gjithë ka qenë në kraën tonë edhe në kanë ndimu. Apo për ideve, ke donë edhe ti vetë ide se po, që ka me kriju, po, që ka... Po, i kemi pas edhe ato orë të lira, kur kemi jep ideve të më për robotave, për këto 2-3 orë të fundit i kemi bu projektin final, ku i kemi marë edhe i kemi bu këtë robotonik. Tash kemi pas për pak minuta rasin me pa edhe po, punimin tëndë, po, a me ndonë me vazhdu me qenë pjesë e Bone Vet po, dhe me sjellë edhe kreacione tjera? Po. Qëka të ka pëlqyer më shumë ti në këtë pjesën e klasave dhe kri qëka është ofruar në kuadër të programit? Qëka kishe veçuar ndoshta ku ti je në di vetvetja dhe ke pas mundësi ndoshta më shpreh më shumë? Më ka pëlqyer më shumë ti kreativiteti që e kanë shprehur edhe këta po që e kemi shprehur edhe na. Atë shumë mirë, është mirë që ju ofrohet një mundësi e tillë, po edhe mirë që ju keni interesim edhe vullnet me sjell diçka të re. E kemi te Herën, edhe para herës e kemi edhe një punim të sajnë.
cilën gjithashtu pas pak minutash kemi pas rasti me pa funksionin edhe me na shpjegu Hera se çka saksisht është. Po fillimisht Hera sa ko ke ti që je pjesë e bën e vet? Unë jam që 2 muaj edhe më ka pëlqyer shumë, sidomos mësuesin që e kom pas, ka qenë shumë kreative. I kom pas edhe 2 shokë të vogël, po nuk ka kanë lidhje. Edhe kam... Pa problem, mundesh me pido ujë. Jemi në mision live edhe... Më ka pëlqyer shumë çka kena bë, gjithçka. Apo pri klasave ndoshta, gjente na tregoj, po më intereson edhe ti çka të ka pëlqyer më së tepërmi. Çka ta ka tërheq vëmendjen prej krit klasave ose prej krit punimeve që të kanë mbetur në mendje deri tash. Janë 2 muaj, po me siguri gjatë atyre 2 muajve keni punuar mjaft. Po më ka pëlqyer që tash që kena bë prezantimin e fundit me 2 shokët e mi. Më ka pëlqyer shumë edhe atër, më duket gjente veç e ka gati robotin. Atëherë Gent? Po, kjo robot është një robot shumë unik edhe ka veti që kërcen edhe këto e kemi ndërtu këtë robot po, prej... Hapsir, po, prej, prej 2 motorave edhe 2 senzorave. Motorat janë large motor edhe medium motor, ndërsa senzorat janë 7 senzori edhe color senzori. A mundemi me e këthy pak vetëm me pa, me fokusu edhe kamera që me mujtë me pa dhe shqipuesit tanë? Sër kjo është roboti që e ka punu Genti. Shohim edhe funksionin. Në prezentim ja kemi është edhe një kong me cilin ka valzu. Atër thjesht me ja përshtu atë ritmin edhe po më duket që pjesën e valzimit po e kry ka roboti. Atër e meriton një dorë të kitit më dhe Gen. Sot ka marrë kohë me bo një punim t'il, por shien shumë pjesë, me siguri nuk ka qenë edhe e letë. Nuk ka qenë shumë e letë, por kemi pasë më t'letë se kemi bu me ekipën tonë, kemi qenë 3 pjesëtarë të grupit, edhe kemi punu së bashku, por nëse kemi pasë vështirësina ka ndimu mentorja. Atër shumë mirë, po është kjo punime t'i parë, apo ke pasë edhe punime tjera? Kom pasë edhe punime tjera, po... Ato një kjo kom pas projekte përfundimtare, po kjo është roboti më mirë që kom pas. Atër shpresoj që nuk do tjeti fundit, edhe që kemi pas edhe robota tjera dhe punime tjera dhe kreacione që kemi mi pa prej teje, dhe na të presim ardhe dhe vitin tjetër me diçka të tilë, ndoshta edhe më të madhe, që kam e pas edhe funksione tjera. Hera, qëka është që paracet punimi ëtë? E kam një makinë që i tregon njerëzve që mos me përdorë shumë naftën. Edhe është këtu i marrun prej disa bitave. Na ka marrë veç 2 ditë edhe ka në shumë punim shumë i mirë. Ka qenë punimi për fundimtar. Edhe që i tregoj. Okej, fundimtar. Tash këtu i ka në krejt bitat dhe prej këtyne bitave lidhët me qëta. Edhe këtu i mënet me hitë. E të pjesa e kombinimeve dhe gjithë shka tjetër, ke punu vetë? Apo keni pas një ekip të saktume? Jo, e kom pas ekipën tamë. Okej. Jena ka investi vetë, apo... Përmende ma herë që 2 muaj janë kohë periuda kohore për kur ti e pjesa bënë vetë. Ke pas rasin me bo punime tjera? Po, kom pas edhe punime tjera, kom pas shumë punime që i kom bo, jenë kanë shumë kreative. Po, ma qëta e kena për zgjedhë për me marrë, thotë këto. Si punim përfundimtare dhe kjo jutja, po? Mirë shumë dyat interesante, se cila atë funksionin e vetë dhe atë veçantin e vetë, është mirë shumë një vend si bën e vetë ju ofron mundësin për me tregu kreativitetin e juj, dhe atë cilat janë planet për vitin 2018, përveç fillimit klasave që veç e përmende me 15 janar, ka në plan projekte të reja, bashkëpunime të reja, ndoshta qoftë me donatorë, apo për krahës të juj. Po, na do më thonë para fillimit bënë e vetit, vetëm kemi qenë në bashkëpunje me donator, me disa që e kanë ditë për bënë e vetin edhe në Gjakov, edhe ata na kanë përkroa dhe për piken në Prishtinë. Do më thonë, na kemi bashkëpunje me donator të ndryshëm, ku përkroja tyre vjenë ma shumë në blerje në pajisjeve, do më thonë, për bënë e vetë, ndërsa pjesa tjetër operacionale kryet nga bënë e vetit. Në vitin 2018, na përpresim të nga bashkan gjitën, do më thonë, antarët vjetor, dhe bashkë me ata, atëherë ka me pas projekte gjatë gjithë vitit. Ata kanë me qenë
po ashtu bashkë me tjerë që janë nëpër klasa, kanë me qenë ata që kanë mi bu projektet që vijnë si ide nga bënë veti, për shembull si makina apo elektrike që është bu nga antarët vjetor të Gjakoves, ka me pas të projekte tila edhe në bënë vetë Prishtina. Vetëm i presim edhe ide të tjerë vetë që më arën bashkë me njeve. Për Gjakove, dim që ka pas interesim të dukshëm për të fëmijëve, të prindëve, për me qenë pjesë e bënë vetë. Po në Prishtinë si ka qenë rasti? Ka pas interesim? Ka pas shumë të interesun, sidomos të shtatorë kur ka qenë klasë të para, kemi lëndë atëherë për dikën se na e kemi një numër të limituar të pjesëmarrëve në klasë, sepse nëse te kalohet për shembull dëm dhe nxënësa është maksimumi, nëse te kalohet atëherë nuk e shohim si shumë efektive më qenë klasa. Kështu që ka pas tjerë që i kemi lënë ashta pak në pritje, ashta nuk kanë idhnu, mirë po i kemi lënë në pritje për tash për nëntor, dikën nëse dojnë se ka shumë kërkesi më thonë një klasë të njëjtë. Na gjithashtu duhem ju përmbajt rregullit me pas 50% vajza, 50% djem. Kështu që edhe për ato është një problem se si që dimë në Kosovë, djemët janë të prirur për disa klasë saktune, si për shembull Lego, kjo është shumë kërkesa për djemë, mirë po na po duhet mi barazu, do më thonë, me pasët e vajza, e që tjerë pakës duhet milionin pritje për klasat arshme. Po, unë po shohë edhe një figur tjetër, një punim tjetër që koincidon edhe me festat e fund vitet? Po, jemi mundu, atëherë edhe kjo është bua në klasën Little Bits, është një klasë shumë kreative, kjo punim faktikisht është bua për 6-7 vjeqarve, sa atë i pranojmë edhe moshën 6 vjeqare, i ka disa qarë që me qujtë ashtu elektronike që janë bua, Hera, kështë mujtë edhe pak e së dhe ti ma mirë i të regojnë këta vetë që i kanë bua, i ka disa funksione. Këtu e kanë bërë një babadimër, një robot babadimër, që kur t'ja prek mikrën... Do me thonë, të Little Bits i gjithë shka mirët energjia prej baterisë, edhe ka funksionet të ndryshme se cili bit. Okej, do me thonë, prekja mikrës, po e ka... Edhe këto janë gjitha motora që lëvizin edhe i përshëndet babadimri, mirë po brenda në trup të babadimrit është një senzor i zëri, do me thonë i zhurmës, që nësaj dhe gjënë zhurmë atëherë funksionajnë. Gjithashtu dhe të mjekra është një senzor pressure quhet, nëse na është typim atëherë mjekrën, ka me funksionu. Ka mundësi shumë të ndryshme në Little Bits me kryu punime shumë kreative. A këtu fëmijët e shprehin mas mirë i kreativitetit. Edhe kjo do të nga 6-7 vjeqarët është kryu. Sa po janë fëmijët ndoshta taft me i kap mësimet për një periudhë 2 mujore? E dim që është periudhë shkurt, po sa po kanë aftësi ndoshta që brenda atyre punimet, vetë se po i shojmë, po flasim në përgjithësi. Okej, atër 2 muaj, dhe më thëmë, përfundon 32 orë të plota mësimi. Gjatë atyre ata njoftohen me temen për cilën është klasa, të Little Bits i shihet si hyrjen elektronik, që mi mësu pakës fenomenet elektronike, e mundohem ju i bo atraktiv dhe fëmive që mi pas fokusin e tërne, se 6 vjeqartë edhe 7 kanë dëshiren vetëm e lujtë, kështë që dhe na mundohem i për mes lojës gjithë shysh mi umësu dishka. Ashtë ko është kur dë mujore, mirë po atëherë mujnë të rritë, mujnë me vazhdu me një klas tjetër me mësu dishka. Pse jo të Little Bits, si ose të ndonjë një klas tjetër, na mundohem i mi bo edhe nivelin e dytë për shembol, që ajo me vazhdu me mësu dishka ma tepër. Po besoj që fokusin e fëmijëve mundohemi ka vetëm për mes lojës. Atër t'ja faleminderit shumë, nuk nga mjaftohen ndërsa minutat për me folë për bënë vetë edhe punën e vazhdushme, keni shumë qka për me tregu, po nga me prejsim edhe vidin tjetër me klasat e reja, me punime të reja t'jeni në studion tonë. Unë falenderoj shumë Herën, Gentin, edhe ty që ishit pjesë e programit, edhe ndoshta për fund, Gent, a ke di shka për fund, ndoshta me i përshëndit shokët e tu, me iftu, me ardhë, me ty, me bukë si punime. Me shador që kitë bashkëmu shatarë të mi me një bënë vetin, sepse është një kurs shumë atraktiv. Dhe imësën shumë, gjithë shka imësën. Faleminderit shumë, dhe naturojmë ty shumë suksese në të ardhmen, edhe me punimet, edhe me klasat e radhës. Hera, për fund di shka? Unë kësha po shef krejt fëmit, ose nëse s'ka najsa në bo, me ardhë në bënë vetë, është shumë mirë dhe kalojnë kohën. Në mënyrë më të mirë. Faleminderit Hera edhe prej teje që ke qenë sot mësafire jona, edhe ty shumë suksese me punën
punte tjera dhe punimet e reja që kemi bën kuadër dhe më në vetë. Shumë faleminderit. Teja faleminderit edhe një herë dhe besoj që do të kemi rastin u taku prapë me projektet e radhës. Faleminderit shumë për mikpritje. Të dashur shikues, ishim me mysafirët tonë, Teja Dujaka nga Bën e Vet dhe dy prej anëzënësve, patëm Gentin dhe Herën, Agent Jusufi dhe Hera Zeqa që sollën edhe dy prej punimeve të tyre të fundit si projekt final, punime mjaft interesante që patë rastin edhe me i pa gjatë intervistës sonë. Unë ju rikujtoj që intervistën e plot mund ta gjeni në kanalin ton zyrtar në YouTube, pa thjesht duke kërkuar Mëngjesi në Tribunë.